Vdes 3-vjeçari pasi u godit nga vetura në oborrin e shtëpisë në Ferizaj. Një fëmijë rreth moshës 4-vjeçare ka humbur jetën tragjikisht në Ferizaj. Sipas zyrtarit policor për rajonin e Ferizajt, Kanun Veseli, fëmija është goditur nga një veturë në fshatin Dardani, në oborrin e shtëpisë derisa ngasësi i makinës ka lidhje familjare me viktimën. Me datë 22 qershor 2025 rreth orës 18:45, nga stacioni policor në Viti jemi njoftuar se në ambulancën e fshatit Pozheran është dërguar një fëmijë rreth moshës 4-vjeçare i cili është konstatuar pa shenja jete nga mjeku kujdestar. Dyshohet se fëmija është goditur nga një veturë në fshatin Dardani në oborrin e shtëpisë, ndërsa ngasësi ka lidhje familjare me viktimën, thuhet në përgjigjen e Veselit. I dyshuari është shoqëruar në stacionin policor në Ferizaj, ndërsa në vendin e ngjarjes kanë dalë njësitë përkatëse policore. Për të gjitha vendimet policore është njoftuar prokurori i shtetit i cili ka urdhëruar inicimin e rastit. Shkaktimi i rrezikut të përgjithshëm dhe ngasësi i veturës është ndaluar në mbajtje për 48 orë.